Va në Tiranë reduktua numrin e autobusve në qarkullim, pasi po përballen me shqetësime financiare. Kjo situatë u reflektua në disa stacione ku kishte grumbull qytetarësh në pritje. Reduktimi linjave ka bërë që në kulmin e vapës, qytetarët të prislin urbanët deri në 30 minuta. O, kam 20 minuta. Është merë në gjithë këtë vapë. Është jashtë maset merë 20-25 minuta. Është me mirë të ecësh në këmbë, për një orë unë arrinë shtëpi, për një orë iken me urban mos më shumë. E kam dëgjuar lajmë, unë nuk di gjë. Sot lindje në vëshme të shkoj atje, pa preska gjysore. Tirana re po vonua po bën 10 minuta, po çuditem se un ai vinte shpesh 4-5 minuta vinte sot u vonova. Keni kohë që po prisni? Çfarë kohë? 10 minuta. Ka vonesa, ka vonesa. Po, më nga 10 minuta, më nga gjysmë. Për sa do bëjmë? Këlin po prisni, këlin po prisni. Un tufinën, tufinën po pres. E vështirë pritja në temperatura të larta? Temperatura është të lodhur, po. Hallë kena, probleme kena, gjithçka bashkohen. Qytetarët presin me durim, por kanë një pak ankesa për kushtet e standardet në urban. Po kushtet brenda urbanit si janë? Ato lënë për të shiruar të gjitha, shumë rralli i pastrojnë, aromat të kia, ca i mbajnë ato kondicionerë, ca jo, po përgjithsisht është jo mirë. Shqy zoti që freskua pak rran temperatura një 7-8 gradë, se nuk duronim dot. Bo, super fare. Sa me lartë temperatura, aq më mirë. Kondicioner, herin dezin, esin dezin. Është skandal këtu. Transporti publik është shteti vetëm se ekziston. I kontaktuar nga News 24, kryetari i Shoqatës Kombëtare të Transportit Qytetas Konstantin Foni, për imedije se operatorët e linjave urbane qytetase nuk i përgjysmuan numrin e autobusëve në qarkullim, por vendosën që t'i reduktoni në një masë të vogël. Operatorët e linjave urbane shprehen se hasin vështirësi të konsiderueshme në mbajtjen e funksionimit të shërbimeve të transportit publik me kapacitet të plot.